Përshëndetje. Mirëserdhë ke sfida e gatimit dashur miq. Ja për ku jemi si gjithmonë me orarin fiks 11. Edhe me Nadjen. Me Nadjen, përshëndetje. Përshëndetje çuna. As fiksa edhe kjo, se mos kujtoni që ne fillojmë edhe vjen më vonë. Ja, ja. Futet çu poshtë kamerave. Çiki çem Nadja. Mirë. Shumë mirë, ha? Mirë, shumë mirë. Po ja afrohemi fundjavës më në fund. Ti si ta mos e ti nesër nuk je. Miçi që javë të kaluar. Prandaj, si gjithmonë, ne do të trajtojmë rregullat e sfidës, sepse këtu kemi goxha sfidant dhe goxha njerëz që duan të mësojnë për të gatuar sa më mirë në shtëpitë e tyre. Le të themi që mungon një muaj pas mbarjes së sezonit, prandaj janë konkurrentët e fundit. Aplikoni duke çuar mesazh në Instagram dhe Facebook dhe pastaj ju përzgjedhim neve duke ju dhënë 500 lekë buxhet për të bërë pazarin e sfidës. Mos e kaloni atë buxhetin dhe pastaj nëse fitoni katër radhazi, kemi me miratimin e Nadjes, keni edhe një buxhet goxha të madhë për të bërë pazar të shpari. Pra ndaj, që se fitoni, se thotin të rritin 4 herë, fitoni 100.000 lek blerje, Nadja, do t'i javë një 2.000 të zi. Po t'ja javë. Le, nam, një bokë shu e keqe, ke qenë me mirë. Ja bëjnë që ke shtrënguar, po do lirojmë, do lirojmë. Jo për gjë, po, do fillojnë audicionet për Nadjen tjetër. Unë po mendoja, sa receta kemi bërë dhe tani, që ja për 2 receta në ditë, mund të kishim bërë 4 libra dhe tani. 100 ca epizode, bërë 200 ca receta, po mos e vrisni mendin, nëse nuk e dini qëfar të gatuni, shkoni bërë një pazarin, shikoni në Youtube ke kanali i TV Klan, shikoni, sfida gatimit, kemi gjithë recetet me rallë aty, qa zjeni. Qdo dit keni nga 2 receta, pra ndaj, leti futemi sfidës, unë me Imeldën kemi fituar radhën kaluar, pra ndaj, nuk e di qa ke përzjedhur sot ti, por unë jam akome email dhe me ekonomisen, shikojni për ato që nuk e kam parë. Ja pra ku jemi me email dhe një email dhe përshëndetje. Përshëndetje. Mi se rritë sfida e gatimit. Si që pat, kjo ishte Imelda, por unë sot kam zjedhur një kuzhinjere nga Lezhë, quhet Elsa, edhe shpresojmë na këtë sjell në livrek në gjon. Elsa është këngëtare, duket. Kemi shëngjinin. Nuk e di. Shikoni se erdhi. I don't wanna know, no, no, no. Who's taking you home, oh, oh, oh. Loving you so, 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 so. Jam Elsa, vim nga Lezhë. Jam 27 vjeç. Ushtroj zanatin e kuzhinës. Më pëlqen zanati që ushtroj dhe vendosa të vinë në klat, sepse më pëlqen sfida e gatimit. I don't wanna know. Wasted. The more I drink, the more I... Ja ku jemi në kuzhinën tonë të mrekullueshme, gati për të gatuar. Mirë erdhe Elsa, direkt nga Lezhë. Elsa, përshëndetje. Tu kemi edhe Imelda, përshëndetje Imelda. Përshëndetje. Imelda është ekonomiste, ti mund të jesh kuzhinjere, por Imelda është ekonomiste dhe diti bëj mirë pazaret, edhe llogaritë të portofol. Tani unë zgjolla sepse përveç kuzhinjere thotë jam edhe balerin, po jo profesioniste, kur gatuan kërthe. Nadja, këto janë gjërat që ndjenë pasaj edhe ke pjata, apo ja? Pa tjetër, ndikojnë, shumë bukur. Një balerin mund t'a bëj pjatën shumë më të mirë, pra ndaj të shofim sot që a do bëjt. Kjo është mazë e sigur. Ta shikojmë, Nadja. Ta shikojmë. Tani, unë jam kurios shofim se qëfar produktis në kanë sjedhur sfidusit sot tanë. Tani, do festoni juve apo ta vazhdojmë neve? Ma, unë jam i sigur që ekonomisia ka bërë shumë mirë pazarin, pra ndaj Imelda, kam të shumë të ti. Hajde Imelda, shohim se çfarë ke marrë për sot. Atëherë ne sot do bëjmë një pasta të freskët vegetariane. Pasta freskët vegetariane, më pëlqen ideja. Po do bëjmë vetë brumin e pastës apo e kemi gatshme? Kemi gati. Okej, kjo më pëlqen më mirë, më shumë. Atëherë kemi spinaqe. Spinaqe? Patëllxhane. Patëllxhane, fantastike. Pomodorinet.
Bargazia Palexhana dhe Vegjeli me da. Mos kalë buxhetin. Nadia do të mbledh apo jo Nadia? Si dikur? A janë më të mira ata? Do më të mira, si do mos kur bëna të fara. Atë kemi djathtë më të mos e gatuanë juve aq mirë. Pra, kemi edhe djathtin e ty mosu këtu ka zgjedh, kjo është zgjedhje shumë e bukur dhe parmigianon. Parmigianon. Edhe pasta. Edhe pasta. Kaç i ka gjetë? Mendoj se jam i sigurt se ka kaluar buxhetin realisht, sepse me kaç pak ingredient nuk kalon buxheti. Gjithsesi, janë ingredient shumë të freskët dhe shumë të këndshëm. Mua më pëlqej. Se di, më shumë se sa pasta e ftoft, më duket sallata aty me pasta orë kete me xhabusof. Pa rëndësi ka ato. Friksove ti me këto produkte që kanë sjellë këto? Jo fare. Fare, shumë bukur. Tani, hajde Elsa na tregoj pak çfarë ke sjellur, se shralla jon. Po shoh shumë basketa. Çka kemi këtu? Djath. Okej. Nga deti, normalisht. Tani, e bukura që ato që kanë vetëm det për para, nësi edhe në shumë mishra, kush ka edhe det edhe malë, varet. E dhja si që kisha një ndjesi, do si dhe peshkë. Ullit, zi, super. Kur shof kalamar, shikoj vetëm diçka. Më ndryqen dhe mua sytë me të ndrejtë. Limon. Fal pak se që ka plot kjo çanta, bire këtu mua. Dalë! Opa, opa, opa. Alor, çka pas kësi janë tu? Majdanoz, borzilok. Borzilok. Hudër. E po ku? Ku ka duhet pa hudër peshë në Nadia? Duhet për tjetër. Duhet si u bi sysh. Pomodor. Pomodorini? Si do thoshin në kone Skënderbeu, domatet, mallatarët e vogla. Mallatarët e vogla. Vogla. Duhet që jeni nga një vend ju të dy, e? Po patatet si thonë nga veriu? Kartolla. Kartolla. E dieti këtë? Jo. Çka jo? Kartolla e patatet janë dëgjuar. Interesante. Do janë shumë interesante. Kjo çka tjetër? Ja. Apo, pesë kapra. Kapra, pra. Je sigur se ka kaluar buxhetin ajo? Qa ti kalosh më tre gjëra ka ble? Ose të ke shku këshu në fije, fare. Kjo ekonomisë e jo, dhe po t'ishtë ekonomisë e sakë, dhe kishe ble pak mjellat të të figuron të... Dhe pon të vetë makaronat. Jo, se me ndovat dhe të thotë dhe figuron të ke faturën atë që ka paguar më pak për alisë dhe për më shaka. Atërë, mosu më rëziti me Hilda, sepse kësaj ne kemi edhe ingredientët bazë, që kemi gjithmonë. Prandaj, do bëjmë një pastiqe, që do të thotë, do shtojmë edhe qumësh, miell edhe gjalp, që do bëjmë bechamel, okay? Okay. Do të jetë shumë interesante. Tani, neve këtej me kalamart mund të bëjmë shumë më shumë gjëra. Mund të bëjmë pasta, mund të bëjmë supra, po ajo që mendova unë, çfarë është? Ti mbushim këto kalamarët, a? Ti bëjmë të mbushura. Duke parë se janë goxha të mëdhej. Janë goxha, goxha, po e bukura që do mbushim kalamar, me çfarë do mbushim? Me kalamar prap. Pa, pa, të bishat e vet, i grim, i bëjmë një mix super special. Si me ndodhi? Okej. Okay. Shumë bukur. Marri morë? Ne mezi presim që të fillojmë dhe recetën, ju që na po na ndiqni, ma vazhdoni shkruani gjithë me ingredientet se do dalin me vërtet dy recetat mrekullueshme. Vallaj me këto dy budalliqe që keni këtu, jo 30 minuta, po 10 minuta dalin. Do, që do shkruajnë më shpejt se sa ato tuaja. Është vetëm fillimi. Neve kemi edhe tigan, kemi edhe grirje, kemi edhe skuqe, kemi edhe furr, kemi. Po na pëlqen neve ta komplikojmë veten. Patjetër. Jetën. Nadia, vetëm mos ma çoni Elzën konfuzion. Vazhdo. Atëre. 3 2 1 3 2 1 let's go. Çfarë tensioni, fillon Nadia. 3 2 1 edhe pastaj neve fillojmë avash avash. S'ka problem. Ka problem. Elza, që koha është e sakt për të gjithë. Prandaj. Kapë të gjitha tasat pas në vjellin. Bravo. Hajde tu. Hopla. Duke parë që kemi pasta të freskët dhe koha e gatimit pas të freskët është shumë e shkurtër. Por gjithsesi ne vendosim pjesën e ujit, se do të zim pak fare këto raketet. Janë makaronat me gullueshme edhe duan vetëm 4 minuta. Por në rëndësishme është në dezim dhe furën, sepse do t'i kalim dhe furë, d'akord? Eca, me që e kuzhinjere, me që kisë zjedhë dhe kalamaret, besoj që nuk e problem fare për pastrimin e kalamarve, prandaj, hiqin e kuren, hiqin brendshmet, edhe pjesën e syve, kujdes mos bëhe shpis, dhe pastaj, ndaj, këmbët, me trupin, sepse do i grim edhe do bëjmë bushet. Okej? Okay? Në regu. Pasaj, që të bëjmë una? Bo? Nuk e di. I kim bushimun. Jebi, jebi, pak uj. Na tasi tjetër. Unë dërko do merë me perimet. Avash, avash. Pra, ne kemi ingredientë, spinaqe është i sezonit, gjithashtu kemi pomodorin, pallaxhanin, janë shumë ingredientë me vërtet të freskëta. Email ta ku është, ja ku është tu? Okej, okay, shumë bukur, vendosim këtu pjesën e ujit, që të zim dhe makaronat, dhe ndërko, na duhet një tigan tjetër që do merëmi me bechamelën. Ti ke bërë ndonjë bechamel? Po, kam bërë. Ke bërë? Si është baza e bechamelës? Atëherë, është miell, qumësht, edhe... Gjallë. Brava, e dike, por dozët do t'ja punë.
Në ditë do të kujtoj se është ekonomiste, nuk është kuzhinjere. Po e di ka gjithë nga djelëse. Po e di dozën e bechamelës. Pra, e imaginoj duke bler pakon e bechamelës gati, hap pakon, e dhe rejti gati. Apo jo? E keni më të shumë më të dhjetë që ta bëni vetë bechamelën. Mjaftoj, për një litë qumër, për një pasi që të bëjmë neve sot, duhet një litë qumër, 100 gram gjallë dhe 100 gram mjellë. Dakor? Pra, vendosim direkt qumëshin. Ja, po ta le ty. Shumë bukur. Elsa jepi gaz, Elsa, se 30 minuta për neve janë pak. Tani, kemi patatën dhe kungullin. Kam vendosur një tenxhere për të valuar këto dy perime, ndërkohë që i presin kubike shumë të vogla, sepse do na duhen dhe për bushje dhe për të bërë një salcë napoletane poshtë fantastike me domate, patate, kungull, hudër, qep edhe erëza të freskëta. Mos harroj mullin edhe kapër që janë super fare. Tani për të bërë një bechamel sa më të këndshme, është shumë e rëndësishme. Qumshin e vendosim veç me pak krip edhe pak armoskat, siç themi ne gjithmonë. Kurse këtu në tigan tjetër do të shkojmë të shkrim gjalpin bashkë me miellin që bëhet pjesa rrus. I dhe gjithë gjalpin. Dhe pasaj do i bashkojmë bashkë me qumshin duke përzier dal nga dal. E sa mund vishën tu përpara me pasru kalamar dhe. Ska nevojë të arrishën dhe mrapa. U ka fund punë, dalloj kushinjerat. Ke lavamani, ty tak, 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 tak. I pastrojnë sa më shpejt, sa më mirë. Temi se lavamani për çdo kushinjer është pjesë e dytë. Pjesa që konsumon më shumë kohë. Sidomos në fillimet, para se delegosh ti erës asaj që të vazhdojnë të pastrojnë. Nadia, ti si ka duan shpia, po kene mone kushinjerën shumë të veçanë? Në gjo, soba edhe lavamani është për kushinjerin. Pa pati këto dy gjera është në rekur kushinjerin. O, sa bukur. Tani, patate kemi qiruar, kubike sa më të vogla, ti vendosim direkte përzirje, edhe pastaj direkte kungullin, gjithashtu përzirje. Farat i vendosim brenda kembusha, edhe pjesën e lëkurës me pak farë dhe bardhë, kubike të vogla, edhe ti ganosje. Ha, më marove? Pak. Shumë bukur. Vazhdo. Imelda, si e more fitore ti, që rranë tjetër e eliminuam shu direkt njërë, në sa herë dhe pam! Najër. Edhe këtë radhë, besoj. Edhe këtë radhë, bravo. Shpesojmë. Ke besim shumë të vetja? Po. Kjo është gjë shumë e mirë. Jo, jo, është gjë shumë e keqe, vëllai. Pse? Si do të flasim për gatimet, se hajtë shof Robi pasyr vetë, ka besim ke vetja. Po ke gatimet. Sot ka për balë Ilsën. Thuaj pak. Ke të vështirë sot. Bravo, Nadia. Edhe në rrasë e humë, mund të ketë fjallën gjithmonë, që thotë unë nuk jam kuzhinjere. Atë e ta thotë. Pavaj, ti kemi heqër ca kushinjera, duke më shenë kushinjera. Apo jo, Nadia? Po. Bravo, më përqenë energjia jo dhe Nadia, sërë po. Po. Da më që e fundjavë, e keme në këtë pushimet. Keni pa kundi Elsa, o Elsa! O, erdit. Për një moment, do e thoi dhe në ku është. Fal? Për një moment, do e thoi dhe në ku është Elsa, e se zbëjnë. Këtë lavamare duke pastru kalamare, se nuk janë të thjesht për të pastruar, apo jo? E, po për detin, duhet marri malli që ta shkosh të atakosh. Tregoj pak, zmanin veshte. E, shpjegoj pak njerëzve që përra qovin nga shpia se si pastruar kalamaret, me atë që din ti, kap mërë dhe shpjegoja. Jebi. Ato janë njerëzit, e? Për dhe ra, unë kalamaren duhet ta pastruja, si fillim do i heqa përmrenzat, lëkurën, do e merja. Të e veshët i quri, unë për realisht janë krahen, më cilë kalamare e shkot djatas majtas, edhe këto do jeqim, se do i përdorim për bushe. Oke. Por, më e veshtira kush është? Koka. Koka, apo këmbët, varës e si e thrisni. Duhet t'i presi, pak fare. Koka këmbë bashk. Koka po këmba. Bravo, koka këmbë bashk. Tani, bjerë pak sytë, mos i shtryllë, mos i shtryllë. Që mos bojni pis, duhet presni të pjesën e lëkurës, edhe ja, sytë dalin po thujse vetë edhe shpërlani. Mos e plasaris një lëkurën, se duke plasaritur, bojni. Vetën tuaj pis, bushinën pis, komshion pis, po kini dretarën hapur edhe palatin qitur pis. Po ka dalë modë edhe një, kur bojni me kalamarë të zi, sepse gjithë shka bëhet shumë me sfumato, themi. Harta, harta. Edhe përstaj, filloj me këndoj matë këngën. Qa e këngën? Je shumë mirë, po je shumë pis. Nadia, erdi një sot dirë me këto këngë, shumë e mirë, shumë pisa, e njefë të këngë në? Leja, leja. Ja, nuk e nga leja, këto janë nga Kosova, po. E, nga leja mbajnë për këngëtarëve të dhëmë të dhëmë të dhëmë. Por, shumë të këngë, kemi
kemi shuar themi gjalbin edhe miellin. Do ta lejmë deri momentin që të shkrihet goxha mirë edhe të marr aromën njëra me tjetrën. Si mendon ti Mela? Kjo e bën dhe më shumë në shtëpi apo jo? Po, po. Ë? Po. Po pastaj çaj vendos. Qumshin këtu apo? Jo, do hedhim këtu. Gjalpin dhe miellin duke përzier të qumshit, që mos na bëhet me kokra. Shumë bukur, me kokriza, kjo është shumë e det, prandaj eja kalojm këtej, ulim gradacionin të qumshit dhe ti përzije goxha mirë, çon vazhdoj ta hedh dal ngadal, dakor? Okej. Po lëvizë mirë, do shpejt. Sepse për arsye që mos bëhet me kokriza. A di si më dukeni mund nga këtu, sigur s'merreni vetëm njëri tjetrin. Çaj do bëj? Të duke ty. Më mendoj se Imelda e kishe e ke ditë shumë mirë pjesën e beshamelës. Është konfuzion i madh andaj. Edhe pse nuk është kuzhiniere. Edhe pse nuk është kontare si Elsa. E dëgjoj. Edhe pse jam nga Lezhë. Edhe pse është nga Lezhë. Më fal boj. E kishe e the Enca apo Elsa? Elsa. Elsa, Enca. Enca. E më marove. Edhe pak. Edhe pak, e. Du t'i thash shumë mirë pasaj me letë, se na duhet të thara. Shikoni kungullin, i heqin pjesën e farave, sepse këto dhe i përdojnë për mbushen, edhe për pjesën e tiganosjes edhe të zirjes, na duhen vetëm lekurat. Shumë e rëndësishme. Apo jo, Nadia? Pa. Bravo. Pa. Pesim t'i dhe për gjusë. Tak, tak, tak. Oh, yeah. Ja, po kemi beshamele, lakoj pak nga flaka, se mos janë gjithë. Por e Elsa, një pyetje kam unë. Urdhëro. Si shkoi mendja me ardhur këtë pjesa ke sfida gatimit? Apo me çe kuçi njëre? Jo, faktikisht unë punoj, po gjithmonë në orarin që jepet sfida gatimit, unë myllëm në zyrën e shefit, edhe tha mënyrë absolute nuk gatuj, dhe shof Nadjen. Ama seriozisht e ke dje? Falë të paguin ato njëta të orë që nuk do të doja kur si kushin njëre ty. Provoj pak bechamela ka krip. Shikoni sa bukur ka lidh. E mrekullueshme. Si është? E mirë. Shumë mirë, e? Eh? Është shumë e rëndësishme që do të jenë doza të ndryshme për bechamela, sepse ka shumë llojshmëri dozash. Për këtë rast do bëjmë pasi që neve duhet pak më trash. Ku bëhet fjalë për krespele të mbushura, duhet pak më holl. Gjithashtu edhe për gjëra të tjera. Prandaj, e lëmë ja bechamelën dhe merremi me produktet tjera. Që vazhdojmë blanë dhe spinaqin edhe do të gati mbushet e tavës. Bëni, bëni gati ju mbushet. Nuk e di, nuk po i shof shumë Terezi jo të dyve. Edhe Nadia tha shumë rëmuja ndaj apo jo Nadia? Mos na ndërgjë. Ata ekonomistët na i morën gjitha gjona. Ço ti janë marrë ekonomistja? Mos na ndërgjë. Kam pletren, merr mikserin, merr kripën, piper, merr e gjitha. Lajm pak të mirë. Shif se jeni në zonë të minuar këtu. Po po. Ne punojmë, ne nuk flasim. Brava. Thuaj Elza, thuaj, fal, thuaj Imelda. Me që punon ke një restorant, normalisht ke edhe një ekonomiste ke restoranti, apo jo? Po. Shkon dhe akord me ekonomisten? Nuk shkojmë fare, se që gjë i si e mba. Se i pas e kështu bezdi ekonomiste. E ti më të nuk shkon dhe akord, sepse kur dalë në restorant i firo, që del grob, ja vej pa e njëra tjetërës. Po, pa e ekonomiste. Qa më intereson mua, vla, plaki 25% që do të ndali pjata në regu. Brava. Tani, Elza, maro me punë. Shumë bukur, do të djerë ca mikser unë që do mërëmi me pjesën e mbushes. Tani, pak kungu e kemi ruajtur për mbushes, sepse do e grim shumë shumë hol. Ta tjetër, do e zim bashkë me patatës, sepse do bëjmë pjesën e tiganosjes për t'i vendosë salcën në poshtë. Tani, mikserin dorë, edhe do marim këmë të kalamarve, edhe këto vesh të kalamarve, si qujmë neve. Duke i hequr edhe duke i grip për të bërë. Ka vesh kalamari. Okej. Ka vesh. A di si të gjon kalamari? I ka kshu. Çka ka mama? Ka vuma generik duke veshi. Tak. Tu ndërko, kemi dhe spinaqin. Imelda, do ta marrim. Është një cilë me ta lajmë që se lamë dhe në spinaqin. Dhe të e prezim copëzat vogla. Themi Juliet. Pra kapi, dajnë dy pjesë. Mos a kesh vështirë. Edhe të e prezis me fije shumë tolla edhe të vogla. Okej. Edhe ka pakur. Tu ndërko, shkojmë ka e momenti që të shkojmë zim dhe makaronat, pra ndë vendosim kripën, sa po valon ujtë, do shkojmë të hedhim orëketët. Orëketët e freskëta, nëse do i t'i ganosim, bëjmë makarona, i bje që të gatujem 6 minuta. Në këtë ratë në do gatujem vetëm 4 minuta, se të të kalon edhe në furë. Ha, mirë, ha? Kujtë të kishtë ato ekonomiste, se pasaj e kompjuter e nuk e shtë të marë të atastjeren. E kemi kompjuter i këshu me të thirme, me të folur. Ava, me bravo, Elsa. Tani, si që ke kalamarët, do i thajmë shumë shumë mirë, shtroj gjitha edhe shtypi pak, edhe këto do i grim dhe sa të bëhet një pyre. Gjithashtu, do na duhet pak produkte bazë, që janë veza e mrekullueshme që kemi këtu në frigorifer,
Edhe gjithashtu pak fare bugalet, sepse mbushja do jetë pak fare piksur, po jo shumë. Bravo, perfekt. Dekor. Shkojmë vendosim makaronat. Ja sa buka që janë rekjetet. Ma përqenë pa fundë, është një pasta që ka lindur në barit e Italis. Dhe është prane që vëtër e kete, se shuat si vesh. Dhe më thonë që ka atë hargun e këndshëm. Edhe gatuen shumë, shumë shpet. Ka dhe ca shprej e tjera për reketet, po dojnë gjëra tjera dhe nuk fyrin nga pjesa gatimin. Elsa, vaj Elsa! Se në iku gjithë më kohës, po të Elsa, u marë në marë vesh, marë të shi e mbyllim duket. Ama, jo fare. A di si kemi gjërat? Po ti e që lasë pak kohë që ta merë një vetën. Bravo! Po ndjerë të gjëmë që ju kini edhe zëmër, vlo. Flis një pak. Ne, ne jemi këshu, gunë dhe punë. Bravo, bravo. Unë nuk flasë, si me nëndi? Një gocë dhe shjatë. I si patate neve, ka kungu i të shië dhe opa! Merëmi me pjesën e mbushës kalamari, jo përgjohë, bëjmë i vonë. Kide këtu brënda. Gjëve interesante, sepse, basi cimë orikete, të bashkojmë gjitha gjërat bashkë. Këshu, pa pjekur fare, edhe spinacin, edhe pomodorinit, dhe gjitha shumë burzilogur. Sepse, pastaj, në furë ato, marrin gjithë aromën dhe shien bashkarisht. Mosaroni, krip dhe piper, pa fund, ke këto copës dhe kalamaj që do grim, edhe direkte, me një mikser. Edhe pak dashuri. Po, dashuri, po e po. Po, më falë, jepi nga ana e djathëse, jo timon angles, bravo, tani, dhe gjo që ke krek, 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 krek. E po nadje në guzhinë e kemi shu të grira, e edhe me dorë. E pra, bo, stop. I grim sa më hollë, dhe pasaj shkojmë i shtojmë ingredientet e tjera. Avash, avash. Vëtëm gjysmë të matë. I melda këtu, gjysmë në bizologu të mbajmë që të bëjmë pavlë gjarën e të bashkë me tomatet, që të bëjmë një salatë me gullueshme, ja, tre që më shumë se gjysma. Pjesën tjetër, do të kemë të vendosim me gjithë këtu brënda, që t'japim një shije, akoma më të këndshme. O, qa bugurie, o zotë. Edhe kungullin e kemi pëthuj se gadi. I vazhdoj e grijat e kalamarin mos e vritmener. I bashkojmë me patatë dhe zira. Edhe shkojmë pak fare publicitet se nuk e majmë sa do bëjt tani. Do me ndojmë dhe publicitetit. Për mirë t'i keni det më qarta ju andaj. Shkojmë pak publicitet edhe shirëni pak më vot. Mosu largoni. Mosu largoni kanal. Mosu largoni nga ekrani. Se ju rem Nadja. Ja pra ku jemi për sëri këtu bashkë me Imelden që po bën një mrekulli edhe këto makarona pastiche se mendoj se tjepi njerë në e keni bërë pastiche në këtë mënyrë ju del edhe me freshët edhe me këndshme. Ah! E, sa e foqe nga kjo hudra mu? Pasi i dhura velsët. Që që posturi keq? O, e, sa? Në gjitha to. I e ke, bravo. Tani, si që kemi kremin e kalamarve të ishtojmë 2-3 felpi hudrë, po jo shumë, mos e këzageroni. Kungullin, hape kapako. Ja, edhe kungull. Pet. Vazhdo. Gri. Se po qëroj hudër. Shiko se kombinimi këtu. Tak. Ne, tu kemi një aromë, të mbrek ullues me, se nuk kuptohet ashtë kush është borzilogu, kush është edhe pjesa e spinaqit. Por në cika që shia është e këndme. Borzilogu më afton të grini mirë me duar. Mund t'jetin dhe pak mente nëse doni se në energjik, s'ka se dhe problemi. Bravo! Interesante është shkëm vendosim edhe beshamelën gjithë shka nga ftoft të brënda, gjithë shka aty. Prandaj, marim edhe makaronat. Hopla! Shiko qa bugur. Të brënda. Wow! Qa, erdi. Erdi aroma dhe rikëtu. Ujt! Ja ma afër shumë. Kalamarë, akoma se janë fillu të gatuhen, Nadja. Edhe ke ju. Ditë thamë vetëm këtë gjënë. Se prandaj në një preu dhe Nadja. Ga gjava që po grien, ka një aromë deti, këshu, të me rova, wow. Ishtuam dhe pak hudet, dhe ishtuam pak kapëri, gjadhi ka shkavallë, 2-3 kokë dhe unëni, buken, vezën, erëzat, në bëjnë një mregulli, gjitha të mrena. Elza, mosi ti më falli, i mail da, se më gjeli Elza. Mosi vere e tyës e vetë fjallë kanë, pandaj, të në presën qatë domate me feta, sepse tani jemi gati për të lejse, që të bashkojmë gjithë shka këtë brënda. Shikoni sa burë kanë dalë. Shkemi, shtojmë dhe bechamelën, hopla. Ujtë nuk në duhet ma. Kene nevoj për pak ujtë në grotë. Ne ndim, që se, për i shofë shumë konfuz. Qësherë, se neve pas pak minuta e zvendosim pasishve furë dhe mu të ndimbëm gjithë kohën juve. Pa. Nadja,
Do e bëjmë kështu kalak do mrena. Edhe vezën. Edhe vezën aty. Prit. Shtoj edhe gjithë djathit. Pastaj. Prit. Pak fare kapri se pak duhen mrena, pak duhen këtu ke perime që do t'i ganosim. Do bëjmë një kështu një perime t'i ganosura spektakël, ja, pak këtu. Po. Edhe pak këtu. Gjithashtu. Pak kokrë ulli ke mbushja, edhe pak fare ke perime. Ullit janë pa fare. Uf. Pa fare normale. Se të them në dhëmbët pasaj Nadia. Ja, dhe pak tu, tani që të bëjmë tjetër Elca, Erzat. Futi pak majdanos, pak borcilok, ndërkohë që unë po merr pak fare fantastike. Hidhi këtu brenda se pesë gjithë domateve do të bëjmë diçka shumë simpatike, por do ja tregojmë më vonë bashkë me patullxhan. Prandaj kam marrë aty mi an, patullxhanin, borcilokun dhe domatet do bëjmë një themi jo një dekor, por një shije të mrekullueshme që do i bashkohet kësaj pasticheje. Pra, përzihe mirë ndërkohë ti. Shko sa e bukur është, kemi hedhim edhe pak parmigiano dhe mungon një detaj shumë i rëndësishëm këtu brenda. Çfarë mungon? Djathi. Mungon djathi i tymosur që është një mrekulli. Fare. Ola. Çfarë mungon? Çfarë mungon? Asgjë. Jo, ti çe kuzhinier do diet. Çfarë mungon? Kripë mi për prap. E janë se përzinë më mirë. Tak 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 tak. Kemi gas vendosim këto. Djathin e tymosur dhe presim gjithin kubiket vogla, ja ta hapun direkt. Kjo do bëj diferencën në shije aty brenda të tava, se themi ke pasticheje. Vetë ke kujdes sepse është shumë silastik edhe mos pritet. Bravo! Shije pak erëzat në alësi. Tornado të mrena. Pam, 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 pam. Ha? Tani, kemi gjitha gjërat po thuj se gati. Tu kemi tre thelpi hudha që nga duen pastaj. Skar do t'i hedhe. Për të mbajt gjithmonë guzhinën pasër, si që po e majmë neve sot, Nadia. Marrë një gjithmonë një tasë për mbeturinat, të keni me vete. Edhe mungon vetëm qepa të shi. Pak qepa, pak hudër, do t'i ganosim perimet. Do i mbushim kalamarën në mbushje, do i skuqim pak fare tigan, ku do bëjmë perimet, edhe në furë që kemi desur. Tani, shikoj diferencën e një kuzhiniere edhe një ekonomiste. Se kuzhiniere po bën gjithçka në mikser. Po. Ekonomiste po i bën gjithçka në dik. Tani, mund duke sigur, njona nga të dyja janë shumë keq edhe nuk ka është fare kuzhinierja. Ose kam betur me teknologjin shumë rap. Këtu, brenda, si me ndonë ti Melda? Po si, beso kur miksa veqe, e su po zemi ikën drita, që të bëmne? Po pra, brenda, praktikën direkt. Brenda, shkemi janë pak 5 djekë zë këtu, brenda. Mos exageroni, po pak duhet. Ole! Wow, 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 wow! Pra si që kemi gjatin e të mosur, shkemi me dosin gjithë të brënda dhe do e shikoni rezultat të fundit, do shkrije gjithë të bëtë si një pizza, themi, makarona si pizza. Shive, Nadia. Qepa kur skuqet, si bëhet, Nadia? Bëhet kë rem. Apo jo? Zverdhet e bëhet e bukur shumë. Ah! Tani, për të bërë ca perime shumë të shishme, përveç erëzave që kemi lënë aty, si kemi hedhë gjitha ke busha, do skuqim hudrën bashkë me qepën, pasaj do shtojmë kungullin, patatët, kapërit, ullit, edhe pomodorinit. Gjithashtu do shtojmë edhe lekuren e limonit, por në fund fare kur perimet jenë okay të gati. Busha është perfekte, tani do marrim një qese pasticherie, se nuk përdoren vetëm për gjyrat e ambla, edhe do marrim me bushën e kalamarve, duke vendosur në qese, mbushen shumë më shpejt. Falenderi nja dy qese, zotëria e qeseve. Meri, meri. Ja, i shumë që jam shumë generoz. Ika. Tu të kohë kemi marrë dhe dy tave që do që kemë të mbushim me pasi që në tonë mrekullueshme. Që të thotë, mund me një edhe këtë tortierën e vogër, sepse pas e kuftohet, rrim e mban dhe formën e lartë. Prandaj, një vendosin këtu, kurse në qase do një porcionale, me racion, e keni këtë tjetë. Mos kini kujtë, të jenë qeramike që nuk të dhe në furë, se për ndryshe dhe blasaritë. Pra. A i shalë dhe blasaritë. Pra, jo i kemi, dhe tani do të shkim të vendosim direkte. Se mra, një këtu. Pra, ti mbush këtë voglën, unë mbush këtë tortien e madhe. Vetëm veoni dhe akord, e? Pa me rakë. Nadja. Pa. A di si jemi këtu, flak fare. Mirë. Tani, e mbush e këte. Ma jep mua. Ti vazhdoj mush një tjetër, se po merrem unë ndërkohë me pak fare mushin e kalamarve, i ti lash duke shqiptari dytë. Tani, si që kemi, presim goxha.
Ale. Edhe shkojmë e mbushim kalamaret. Dytë mlej dhe jërë, se që e këngu gjatë mlej. Një gjë është shumë e rëndësishme. Busha e shumë e mirë, shumë e butë, shumë e shishme. Por nuk duhet mbushet kalamari shumë, shumë fare, sepse si që dini kalamari kur piqet, bushtohet, zvoglohet. Duke zvogluhet, duke pas shumë mushet, që ndonë Nadja? Paf! Percet. Pra daj një mbushet e letë. Opa! Pra e shëshoj mirë? Shive, shive, shive. Oh, sa bugur. Më ndërë se keni bërë kur një pastiqës si kjo, sepse është me vërte me gullueshme. Po, pra. Pra, në fund fare, i shkojmë i shtojmë edhe djathin, e grirë. Dhe, po thuje se me pastiqën e kemë baruar. Baruat jo? Normal. Ja. Ju përgjë, po ka akoma 9 minuta, e? Po, do t'ju ndimojmë pra? Kemi dhe pak palët gjangë, du ne, dhe bërë një shatë bugur. Ja ka marrë. Por janë fix, gjë e më rëndësishme, se janë fix në minuta për të pjekur pastiqën në furrë. Ja ka marrë dorën e Neda, kështu që sot e banë marrë mirë. E? Ja marrë dorën? Pra, mere, vendosim gjë e në furrë, furra do tjetë 200 gradë për 9 minuta e keni gati, edhe për 8 minuta. O, platë. Du të regojnë një sekret të vogël, që kur bëhet fjallë për mbushje, me thik, shpoj një pjesën e majës, që ti dalë i ajri edhe shansë që ti felsasi janë më të vogla apo më të mdhaja. Si me dodi? Tani, ka momenti që të lëvizim pak duart, që do të thotë. Do presim patëllxanat, gjithashtu edhe domatet. Pra, që të kemi patëllxanin, do shkim të bëjmë kubike sa më të vogër, sepse do shkim të skuqim pastaj në vaj. Ushe. Ja. Feta. Pole! Edhe kubike. Kjo është mënyra më e mirë. Okej? Okay? Jepi, që po të ndimoj edhe unë pak. Bravo, Elsa! Mushe, mushe, mushe! Shiko, deri sa shkoj, mbushja edhe ke maja, ndimoj me dorën tjetër, bravo, top të shi, ose mush ma. Na duhen, 4 stika denta gigantës nga këto bën shish kebab, sepse du të me bën një qendise kalamarit, ndërko që në ngrofet tigani, sepse du shkojme skuqim, që e pak Elsa. Tani, e ke mush qikësi shumë, po s'ka gjoja se e heqim pak, që mos në plasi. Edhe, si që kemi, pjesën përfundim të arë këtu, një shu, okay. Një shu, edhe një tjetë pësaj. Edhe pjesën e tepër të drurit, e këpusim me thik. Kujdes. Ej. Tak, iko. Mua. Speciale. Fantastike. E masakrutat kalamar që kërët. Kalamari për përpunohet, tigani për grofet, edhe vaj super ingrot. U qyqa u, së më treme. 4 e pi huder direkt e ke vaj, edhe ke vaj kur bëjt pjabë kalamar të mbushur, mos u kurseni. Direkte, hudra. E po Lezhi i bëri pyetje Skënderbeu, apo do në me luftu turkun me shpat? Bram. Pa. Tjetër? Po duha. Ka që maroj? A gjë gjitha? Duha, duha. Nadja, duke me një ingredient që ty të pëlqen, ti vdes. Zhvera. Vera e bardh. E, duha të shkuj. Ah, që? Këtë ndërko, kemi vendosur vajnë për të skuqë dhe shkujmë skuqim të padëlxanë me gullueshme. Dhe bëjmë një mix me domates, bërzilokot edhe padëlxanë. Por, padëlxanë duhet gatuar. Pra ndaj, si që kemi, shkujmë i kalujmë në mjell, kubike. Normalisht duhet i sisim pak. Dhe pasaj duhet shkujmë t'i vendosim në fritez që të bëjmë sa më të këndshme. Tëni, në angelo fix 5 minuta. 5 minuta i gjusëm, më më qenë fix. Mari kalamart edhe fillojmë skuqe në një vaj shumë të ngrot, okej? I shpërndajmë baka shumë gjithë ndejmë. Do thoni ju, se nuk i fusni direkt në furë, por është gabim. Do të i fusim direkt në furë, zvoglojnë shumë e shumë, ndërko këshu duke ma një skuqe të fort me vajnë, e rrum pak formën edhe zvoglojnë shumë më pak. Edhe ngellet me i butë kalamarit. Qa do bëjmë? Do skuqim kalamarit, do japim pak krip dhe piper, jepi Elsa. Pasaj, do i kalojmë në tavë, do i vendosim furë. Pas që i shuim me verë, po ke njëti tigano, Nadja? Ja. Do bëjmë perimet, prandaj, shia, ngele gjithmonë aty, nuk dhe i vizën. Jepi, jepi, jepi. Më shumë, më shumë, më shumë. Kam një pyetje, me 5 minuta, që do bëni ju të si?
E po janë 5 minuta, skuqim kalamari, skuqim furë, ti piqen edhe perimet tiganosura. Më fiks më orarin s'kemi qenë e. Me qaj keni furë me sytë Supermanit, da. Të pjetë su direkt, është 230 grad. Realisht do doni pak fare me shumë pjekje në furë me temperaturë më të ulët, për neve 30 minuta kemi. Maksimumi, që se hapë 5 krudo, Nadje do vdes, që s'ka problem. Nadje për shaka, ha? Kjo mjep shumë komfort, me të ndrejtë. Jo Nadja, po, jo vdekja e Nadjes. Ole! Ole! Tani, ku kemi pincën, që kemi pinca, përdojnëm lugën. Shikojnë që janë fyrë si të lumbaca, shikojnë me si edhe në direkte. Voila! E ca bugur, e ca të! Imelda, sa kam gjuar zërin sot? Është emocioni pjesës dytë apo ja ja ta them unë emocioni fitore. Ose mbase ka shpenzuar shumë. Ja ja. Po bën llogorira se kur do largohet. Ja ja. Nuk i del llogarisë tani. Nuk i del llogaria si del. Nuk del llogaria, ka vargon e bllinë për seri. A the llogaria apo llogaria se mora vetë? Llogaria, llogaria. Llogaria jo dhe jo. Me sa shikoj në radhën tjetër i dolim fix. Fix. Ah, shivetesh. Tavën. Hop, da, to ja. Very good. Au. Ore, si nimi kohë një andej, një fëtë mjë pëllqu. Ne kemi lasagne furë dhe po bëjmë një mix të mrekullueshëm. Po bëjmë një lëmorira. Po, përveç logaritive, një mix mrekullueshëm mes patëllxhanit, tomate, gjithashtu dhe bërzulokut. Po të shikoni pasaj se çfarë rezultati fataksi do të ketë. Pra, si që kemi, shohim vajin akoma jo, dhe pak sekonda. Shkojmë, vendosim djek patëllxhanat. Tu? Okej. Okay. Yeah! Shkulloj mirë dhe pasaj duhet skuqim djek duke vaj. Ti ndërko. Po, më thuaj. Ndërko, do marrësh. Këto tomate i vendosim të brënda, se do bëjmë atë miksin që tash, gjithashtu dhe bërzilogun, gjithë bërzilogun. Me që kemi tigajnë e lagur, se pëm kalon dhe pomodorinë e keq, duhet gjithmonë t'i hapim një cop letër, sepse na duhet që mos e ketë lakështirë dhe të i duham gjërat të skuqura shumë mirë. Okay. Kura ma që shia e sepjeve, kalamarve, këtu kanë gelë. Shiko, pak vaj prep për sëri, edhe ty kemi perimet, po të lujzit marinuara, gati për skuqe. Këtë që të bësh ti? Manto, merte, bërgjërësën, dhe grile kurin limonit. Po me copë, zah. Ma vetëm ca gjithë e këtë bukët për dekor, kurse tjetër, do i vendosim të brënda, kështu me copë, zah, se del akoma me konçme. Hopa. Qaro me kapërzyloku, me domatës, me domatës e palxani, bashkot, të gogja mirë. Unë dojë sugjeroj gjithë mund dhe pak rigon. Hopla. Oke. Hopla. Sa aroma të kanarë dhe tani më Nadja? Kanarë aroma po jo? Shumë. E bra, në gjë, po flisi, u bërë më rakë, thash më së shmirë. Po përzirje, se dhe ande ka arë një aroma më rëkullusë, nuk e di që arë bënë atë. E ndjeve aroma me ditë rane këte, e? E ndjeve, se që shterë. Pritë pritë, se akoma s'kam baruar, se këtu po piqen në furë. Pritë pritë, s'kam vendosë akoma perime për skuqër, për mediterane, sot, e kemi neve, Nadja. Mbaroj koha. Skuqin nesër të ne. Bravo. Ta tha gjithë mirë me ilë, e tha një që fjallë me vend. Mbaroj koha, skuqin nesër të gjitha. Shikoj pak orë të tëmë? Kemi akoma 2 minuta. 2 minuta do të diçka, e? Shive, shive. Pap! Au! Apa. E ndjeme gjurë me në 2 minuta. O, kërë piper, edhe qepër. Oh, yeah! Baj pak, hopla. Këtu ndërko. Kemi dy pjata që njërën dhe vendosi me letër për t'i kulluar ato palizhanda dhe mrekullueshëm. Kurse tjetërën, dhe mbajnë për formë që dhe vendosim pasiqën që është një furë. Okej. Okay. Wuhu! Jepi, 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 Elsa! Se kujtoj se jemi vonë, po të një nxjerim pjatën, i hedhim përimet, edhe kalamarin dytë preme, jemi gati. Po së rëmë tjetin fit i melda, e, fit dhe piper të brënda, tu, ku ke vendot për zhilokon. Okay. Bravo. Po, i pjuta. Ndërko, po shikoj dhe, shikoj sa të bukën e palxanë dhe skuqur, janë më vërte një mërkulli. Po ta shofesh Nadja, kemi majtë dhe kushinën pasër sot. Shumë. Duke bërë gjitha të gjona, me rrita shtë edhe kjo, apo jo? Pa, pa. Edhe neve. E gata, i qunë gjithë, ke nga mamani atë. Oh, yeah! Perimet gati, ja pjatën direkte, përdojmë një pjatë barë të madhe. Oh, yeah! Edhe shkoj për servirin.
Pra shikoni sa të bukur ka dalë pa dëlxani, një mrekulli. Pak fare të letra. Duke se kemi harru të shpojmë ke Maja, prandaj. Ndoshta, keni harru. Pra, pa e bë pis pjatën, doja. Ta shikoj e mirë Nadje, të afrem pa për Nadje të ndjeja aromën nga këtu. Shikoni që armi gullie kanë dalë pasticot. Me atë të përzim shumë mirë këtë. Pra, palxanët dhe vendosim këtu me domatët, bashkë me bërzylogun e me rigonin, dhe del një mrekulli. Dhe, dhe vendosim direkt të përsi për pasticot. A, qa bugurie këtu. Hople! Ja. I bëm vetëm një pjatë Nadje këtu. Dhe shiko që e vendosim të siber. Ku kam kënçëm? Se freskia pasi makaronat janë gatuar në furrë dhe kam betur gjithë aroma aty brënda. Elsa, e bëre, brava. Pasoj qik pjatër. 10 sekundet e fundit. Ole, sini me menagjimin e kohës. Menagjimin e kohës. Perfekt. Shiko e bakdu. Ka lezet, e? Aroma, qia dhe mrekulia. Ate, racion e vogër për Nadje, racion e madhë për neve. Okej? Okej. Pa të kesi, su nuk e konsumoj qumqin, pra ndaj e ke vetëm për ti. 3, 2, 1... Op, për të ranë për ime. Edhe marrë edhe koha. Marrë edhe koha. Edhe pak limon. Tak, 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 tak. Se me kene është dalur me kohë. Edhe copëzën e fundit e vendosa unë. Një fije vaj, Nadja. Një mrekulli. Ore, po ju të keni hedhën pjatë, po thjeshtë keni hedhën një tufë me perime si bërë. Kjo është teknika e re, sepse një me aftot keni pjatë dhe porcelani dhe si që e gjithë nga furni, ashtu e shërbeni. Vetë keni kujdes që mos digjeni. Neve kemi bëfë shatë që fare këtu, thjeshtë dhe bukur dhe lëshishme. Pak fare rëmuishme, po s'ka problem. S'ka, ka lezet në vetë edhe. Nadja. Po? Ti të presesh pak fare, jo për që ftovët jo, po të bëjmë dhe pak publicitet, dhe pasaj do rishikojmi. Shimej pasaj, mund do një më zdroni nga nalë, po deshët. Ja, nuk e ndroj. Ja ku jemi këtu bashkë me gjyqtarin e ushqimit. Special. Unë dhe Elsa sot kemi dhënë maksimumi. Ishte e vështirë, po ja dollëm fix. Ishte me. Ha? Jo të pritesh, jo të bosh, jo kalamari, jo të lash, në bosh, një patë përgjysore. Do shueshin me verë. Për gjysore. Arruat diçka të rëndësishme, do mbusheshin. Do mbusheshin. Po dhe ajo mbushja ka të të vetën. Po shia, super. Po provon veç më shtë mbushinë. Qa jeti e... Si duket? Êshtë e vërtet se nuk reziston shive detit, Nadja, por kësa rrave do të vidhe knika toka. Hajde dhe kalamari, Nadja. Shumë rëndësishme, mos i pish një kur frutat e detit që më shumë se shduhet, se thjesht do zvoglohen shumë, do forzohen shumë, që se i pish një asë të duhet, gjithmonë 4-5 minuta, një më tepër, dalin të buta të mira dhe të shishme. Një mrekullim. Spondalon nga Nadja sot, quna. Po s'ka një, se e dinë se të prejtë pak pasi që të saftë stofet. E që zgjuar e jo. Mu të marrë me vete, të have, falem derë. Marri gotë, a që e ka. Marri gotë, dhe... S'ke bojgjo ti. S'ka bojgjo unë, oke. Tike. Nadja. Ti e shetje. Tu do racionin e madhe, racionin e vogël. Të voglin më, më të mjetë madhin mua. Për recetën e Alfios dhe Elsës, kalamar të mbushur napolitan u deshën, 400 gram pomodorini, 100 gram parmigiano, 50 gram majdanoz, 50 gram borzilok, 20 gram ullin dhe zinj, 20 gram kaperi, 4 kalamar të mëdhenj, 2 kunguj jeshil, 2 thelpin hudër, 1 patate, 1 gotë vere bardh, 1 limon, 1 qep, kryp dhe piper. Ka lezet. Ti mendoj se ke bërë shumë tava në shtëpi.
Gjithjet në tënde, jo bjureket, jo... Jo qunga shtorë, qanë ato si qunga. Po, që pytë më që kam bo, më që kam bo, më. Sa për shpije, sa për lokal, po hajtë më. Po këtu që i ka o zot një bache me lule, që nuk mungo ka asë një gjë. Dojë si gjëve... Ta, shumë e bugur, dhe si gjithë publiku që të hajë dhe ftohet. Le ftohet pak, sepse për ndryshe do ju djekë shumë. Po dhe kjo salata që i këne hedhur si për juve, ka ftohorin qik. Êshtë ko verore të një. Shumë. Unë do të aprovoj, ma nuk kam qëtë bëj. Që ka shumë nëzhej. Hajë me pak salat më mirë. Me pak salat. Pravi Melda, ke bërë një punë që shuqyër dhe sot. Pokën ullur poshtë, nuk fliza si fjallë, por... Të lumë shinduart. Po të mirë. A duja dalë e fjallë gjitha dhe pjatët? Ma në mori ndrikë që arike, bo. Ha, i Melda. Tak, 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 tak. Duke se si kuzhinjere se ekonomiste. Do t'i marrë profesionin e Elsës. Do t'i marrë profesionin e Elsës. Duhet t'i ndroni nga një herë. Bravo, bravo, bëjë bëjë dhe. Profesionet. Deri patrigjanat ja ke hudhë këtu mërë zëtë që atë ke bo, ha? Qa dhe ti nuk dalet, Nadja? A dalje po jo? Se kjerë prep t'u bëdeqe. Ja. Jo lumë shindu. Bëfë mirë. Palema, ty e t'a marrë me vete? Di pse? Sa është kjo, unë do një javë përse. Ju ka të vëgluat së të marrë. Do një javë të marrosh, po do 3 muaj të heqë shafe. Për recetën e ndritit dhe i meltës pastiche me orekete u deshën. 500 gram orekete, 100 gram djathë të mosur, 100 gram salam pikant, 100 gram spinach, 100 gram pomodorini, për bashamelun u deshën, 100 gram miel, 100 gram gjalp, 3 patëlxan, 1 litër shumësht, bërzilok, vaj për skuqje, krip dhe piper. Si gjithmonë, vështirësia është ke unë. Por unë një gjë po ju sugjeroj, mos kujtoni se libri do të nxjerrni ju përpara, ta nxjerrun përpara. Librin, kështu. Për recetat tona. Opa. A me shijet tuaja? Me shijet, jo me shijet. Që ta marrin vesh gjithë se çfarë gatuhet këtu, unë kam vendosur që ta bëj librin para se ta nxjerrni ju librin. Au. Pra që kemë mashtruesemi. E dinim, e dinim. Prandaj, kujdes. Ose frit me e nati, do tjerë se ti ke figurina dhe librin. Bëni gati librin. Kush fito? Man sa pju ti e vështirë, pa man jo e pa mundur, e? Nuk e di, nuk e di. Sa jo, pasticja ishte një kryevej, për qarë si kështë hudhin driti aty mrenda mo. Ah, ba, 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 ba. Por se që më ngelli menja këtu ke kalamaret e lejshës, të elsës, ha? Po ku të rri mendje për fundimisht më falë. E di. Po qalon shumë, herë majtas, herë djatas. E po e mërë. Kusë fito? E mërë e lësa sot. Ja pushia kalamarit. E mërë kalamaria. Nadja, ma ke bërë. Falinder, Nadja. Falinder, ke bërë në mërkulli sot, po që të bëmë Nadjes. Nuk ja kapë mirë e darë i sot. Edhe të irë sa plumë shinduar, dhe ti e neda atë pasi që do të mbaj mend që kam fituar nga përë. Masil se të mahan ata. Do të asil një atje, si sonë atje në kërë ke mani tupit, ose kur shkërësht atje. Nadja, shumë fërë të derit, jem rekullushme. Falinder, t'ju. Dere shqivim i nese kësë fina gatimit, por e prem t'ja dini shumë mirës, ndryshe. Kemi edhe ingredien fantastik. Me ty, shqivim i t'honën, shqivim i nese, por një mërë të fina gatimit. Ciao! Ciao, ciao.